Flasim për këto zhvillime, ndërkohë që pritet që gjatë ditës së sotme të bëjë dhe stërvitën kombëtare shqiptare e futbollit, pjesa më e madhe e futbollistëve kanë mbritur ndërkohë, por do të ndalemi edhe tek trajnerët pasi tashmë dy prej ekipeve, Barcelona dhe Bayern, kanë zyrtarizuar edhe trajnerë të ri. Ledio Enrico janë me mua në studio për të diskutuar për këto zhvillime. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje, Esmeralda. Fiorentina ngeci sërish në Athinë këtë herë. Një finale, le të themi, e përsëritur e Fiorentinës pak a shumë vitin që kaloi, e humbi po ashtu në minutat e fundit kundër West Hamit. Ndërsa si vjet e humbi përballë Olympiakosit, e favorizuar skuadra greke për vetë faktin se luante në shtëpi, në Thonjza, pra luante në Athinë. Ndërsa skuadra italiane u mundua të paktën në atë fillimin e lojës të ishte pak më, le të themi, më determinante se ekipi kundërshtar për të shënuar qoftë edhe një gol. Ja arriti ta shënonte një gol, më pas u anullua për pozicion jashtë loje. Nuk munguan rastet nga të dyja skuadrat. Një ndeshje goxha e luftuar, por në fund fituesi u shpall ai që le të themi rezultoi më decisiv në rastet e krijuara dhe shënoi një gol për cilin çdo kush mendonte që kjo ndeshje do shkonte drejt 11 metrave. Në këtë pikë mbetet vetëm thjesht për të thënë një bravo për Olympiakosin, sepse ka bërë një rrugëtim goxha të vështirë edhe askush nuk e mendonte pas daljes nga grupi psoi një humbje 1-5 brenda në Pire kundër një ekipi si Maccabi Tel Aviv dhe të gjithë mendonin që ishte një rrugëtim që do ndërpritej aty. Më pas bëri një remontada apo një rikthim të një ndeshje që askush nuk e besonte, fitoi 1-6 më pas në Izrael. Edhe pas asaj fitore 1-6 nuk u ndal më deri në këtë pikë. Eliminoi ekipe shumë me emër, po ashtu edhe ekipe që ishin pretendente për këtë kompeticion, qoftë këtu edhe Aston Villën, të cilën e hoqi në gjysmëfinale, dhe nga krahu tjetër edhe në finale ku otohej më pak si fituese, si favorite se Fiorentina, sepse nëse arrin të bësh një bilanc midis dy skuadrave, kupton që Fiorentina është një ekip paksa më i organizuar edhe paksa më i, le të themi, më i kompletuar se sa Olympiakosi, por me sa duket edhe trajneri Mendilibar e kishte zgjidhur këtë ndeshje, le të themi, në mënyrën më perfekte të mundshme, edhe pse është një ekip grek në tërsinë e saj përbëhet nga lojtarë të huaj, kryesisht janë lojtarë brazilian apo edhe lojtarë portugez, të cilët luajnë në ligën greke. Mirë është për Ballkanin që një skuadër ngrej një kupë të tillë, por më vjen keq për Fiorentinën, e cila në vitin e dytë të radhazi në një finale të kupës e humbi atë. Enrico, pse kaq pa fat Fiorentina? Po, këtë vit shanset ishin më të mëdha. Mendoj, siç e tha dhe Ledio, ishte më favorite për ta fituar në krahasim me West Hamin e sezonin shkuar, që ishte një ekip më kualitativ, besoj, por edhe niveli dhe vet loja që kanë klubet angleze, por normalisht kanë pasur dhe emra mjaftueshëm. Këtë vit ishte pak e habitshme, duket se skuadra Olympiakos ishte me dëshirë më të madhe për ta fituar, edhe pse në fushën e lojës nuk është se tregoi diçka më tepër se kundërshtari, po ta shikoje psoi një gol shpejt në pjesën e parë, një gol i anulluar në pozicion të parregullt, më pas loja thuajse gjë ishte në qetësi të plot me pak raste, është pjesa më e madhe e aksioneve në mesfush, ndërkohë ndoshta mendoj se në momentet kur Fiorentina priste dhe dëshironte më tepër penaltit, atëherë u shfaq Elkabi që shënoi atë gol të bukur me kokë, besoj edhe një lloj në vlerësimi e shikoi unë nga ana e mbrojtjes dhe një sturmues që unë them e meritonte këtë trofe më shumë se gjithë. Esmeralda është dhe golashënues i Conference League me 11 realizime, dy ndeshjet me skuadrën e Aston Villës dhe tani në finale në 3 ndeshje ka shënuar 6 gola dhe po të shihe, domethënë në media ka bërë buj një intervistë e tij, një histori shumë interesante se si ishte një djalosh, tani 30 vjeç, por kur ishte edhe më i ri, me probleme të shumta ekonomike, me probleme madhore mund themi, por e tham pak diene që Maroku ka një shkollë shumë të mirë futbolli. Pra lojtarët që maroken kthehen dhe në yje, kthehen në fitues trofesh dhe shkojnë edhe në ekipe më të mëdha. Dhe ndaj është një lojtar që për mua e mbylli në mënyrë më të mirë, edhe pse është të paktën sezonin 30 vjeç, ta mbyllësh me një trofe. Olympiakos ka diku rreth gati 80 trofe dhe është për mua, po dhe vetë historinë është ekipi më i madh në Greqi dhe ishte një mbyllje shumë e mirë. Në anën tjetër tek Italia që ditën e djeshme në mediat italiane për sa i përket Fiorentinës pati
informacione që Vincenzo Italiano, që është trajneri aktual, nëse zgaboj me dy finale të humbura, ka pak gjasa që të drejtoj skuadrën në sezonin e ri, po që gojë tifozët të gjithë revoltuar, gjithë të irrituar pra të çka ndodhi, dhe me gjasa Italiano do të largohet, edhe pse ka qenë një nga emrat e përfolur më herët, dhe se mund të ishte pjesë e Juventusit, e Napolit, por mbetet për tu parë. Gjithsesi, them se ishte më se merituar nga Olympiakos fitimi këtij trofeu. Të kënaqur me trajnerin e ri të Bayernit? Po, duhet të pyesim tifozët, po që ti besoj. Shiko, un jam me sportdash. Un jam me parimin që Esmeralda të gjithë nisi nga zero dhe nuk duhet paragjykuar, por nuk e di se duket se Guardiola për mua duhet të largohet nga treningu dhe të hap një shkollë të tjerë trajnerësh. Shkojnë gjithë të rinjt atje, të dalin trajner nga Guardiola dhe do i kesh në ekipet më të mira. Sepse tani po të shikosh pjesa më e madhe edhe madje nga drejtuesi tek Chelsea apo nga trajnerët është prapë nga stafi Guardiolës. Arteta po ashtu, Kompani ka luajtur në urdhat e Guardiolës, pra të gjithë